Ndoshta edhe unë kam pas gabime. Ndoshta historia e karrierës time. Kam qenë 9 muajshe, prindrit e mi janë ndarë, ashtu si më ka tregu mami. Kam pas dy motra para meje, edhe me aqë sa kam marrë vesh, prindrit e mi kanë pas probleme gjatë martesës, babi pak gjeloz, pinte, vitëm shpi, bëtë na i shërë, këneja nena. Motra e madhe e ka vujt ma shumë, se kanol i ka pa gjitha. Kur kam qenë 4 vjeqe, e mbaj men paka shumë që mami dhe babi uzishin për mu, kush me marrë mu, kur ka qenë koha e gjygjit, për mu nda dhe me nda fmit. Edhe unë nejta me mamin, motra madhe shkoj me babin, zgjolli babin me shku me te, me jetu në Greqi. Edhe motra dytë neti të gjyshja ma shumë dhe arrit nga gjyshja. Nuk jam rrit me motrat shumë, kena qenë të trejat ndame nga njëna tjetra, paka shumë. Edhe pse motrën e dytë e kam pa se ka jetu të gjyshja, po unë kam jetu me mamin vetëm deri një farë kohë. Edhe vetëm shkoshin të gjyshja mi taku e menejt atje. E kam pas pak vështirë që babin nuk e kam pas njetën time atë gjatë sa kam dasht, edhe nuk i kam pas kuptu krejt gjanat se qa nolin e si kan nol dheri sa jam rrit dheri një farë moshe, atë kam fillu të i kuptu paka shumë. Por gjithsesi, mami gjithmonë më ka majt mirë, kurse më ka fol keq për babin, kurse më ka thënë babin e ke kështu, më ka bë ketë, më ka bë atë. So, marosha për babin. Kur isha me babin, kërkosha mamin, kur isha me mamin, kërkosha babin, edhe pse disha që nuk mundet marrë me më taku, se i ka jetu në Greqi ma shumë. Atëhere në moshën 13, kanë venos me më që në Amerikë të tezja, masi tezja mori motrën e dytë, për mi dhe një shansë njetë se jena rritë më shpi vetë me gjyshen edhe me mamin. Banë pa mundurën, banë gjithë shka të marrë lekë bërgjë në për komëshi, në për njerës që kushurit tonë, derisa i plëcun mundësit për me pagu diken që me më qumu në Amerikë. Mami kam jetu me te, ka punu dy punë për me prunë bukën tavolinë edhe nuk ka qenë shumë e letë se sa do që më kanë majtë mirë nuk e kam kuptu jetën ose nuk kam pas këshila që u ka dashtë nga prindrit me më dhanë mu. Me qa shikoj tani si jam maj madhe e kam vujt pak noshta femirin time se i kam pa prindrit e ndamë edhe me vërtet se kam ditë se që ashtu nëllë. Në kohën kër më qunë në Amerikë isha 13 e gjysë, asë 14 si kisha ba akoma, më qunë të tezja, e kam pas shumë vështirë, me babin nuk kam pas falë në duke që kur kam qenë, noshta një vitë pare se me ikë në Amerikë. Si fëmi kam qenë shumë i mbyllur me ndjenjat e mia, nuk jam hapë, nuk i kam të rëgu për shemë ndjenjat e mia, ashtu si në që ndihem, i kam majtë gjitha brenda, edhe kur arrita në Amerikë, noshta 2-3 herë kam falë me babin telefon, edhe jeta në Amerikë nuk ishte e letë, se isha largu nga mami, nga shëqëria ime që kisha, nga shkolla që kisha qef më shku, se kisha shoke shoqa atje. Edhe fillova të distancu nga gjithë që kisha në Shqipëri, sidomos nga babi, se si prinder a ishte i vetmi që nuk e kisha ofër
gjithmonë si kisha mamin edhe isha mësuar me net me mamin më shumë edhe nuk më dukte çudi që pse se kam babin. Tu rritë, tu kuptu gjana, tu distancova shumë nga babi, thosha s'du me fol me te, më ka keq trajtu mamin, nuk na ka nejë neve afër si vajzat e ti, qa babe është ai që edhe kur në takote nuk na jep të asë një nima si gja, edhe thjesht e distancova veten edhe imbydha të ndjenja që kisha për babin tim, edhe kanë gati 20 vjetë që babin s'kam fëllë asiherë në telefon me te, asiherë se kam taku. Edhe pare ca viteve ka qenë ismun me zemër, ka bë operacion, edhe se kam dje fare që në qësi në latina i gja, se dijas i pata mjullë këtë ndinjat e mija, s'mi interesonte. Atëherë linda vajzën time, e fillova të kuptu paka shumë që noshta duhet mi falë njerëzit, sidomos prindrin tim, babin. Noshta edhe unë kam pas gabimin, që si kam dhënë shansë me falë. Edhe noshta edhe historia karierës time, nështë s'kam ditë se si me e përbalu, edhe pse babi ka kërku bal me fol me mu, nuk dhe gjosha me fol me te. Por që kur kam linë vajzën, kam fillu të kuptu se vajza ime se ka babin e vetë njët. Edhe në dhe më zemë që se ka dhe aty e kam kuptu dhe unë që është shumë vështirë më rritë pa babë edhe me vërtet jetat ndryshon, por jam shumë e fortë gjithsesi edhe kam qenë e fortë gjithmonë. Edhe qaj e fortë më ka majtë gjallë, më ka majtë në kamë. Nga njëherë se di, a jam të e bapunën mira keqë, se e kam linë krejt vetëm edhe të spitali, në ka artezja nga që jeton në Amerikë, po kure linda vajzen iku një të njëtë nditë se kishte punë të veta, kishte më shku më shpi, se ishte tu të unë. Edhe e kam pa në ditën që kam linë spitalin mas tre ditëve me vajzen, vetëm, me valigje, me vajzen, makinë edhe kam shku më shpi vetëm, edhe aty kam kuptu se vetëmi jam vërte. Të mytë dërin një farbike. Edhe e kam pas shumë të vështirë me rritë vajzën vetëm, tek pusë, e se kap ditë si mja vesh bebelinat, ose si me ushqyë, por e kam su vetën, aqë sa kam ditë, edhe sot është 5 vjeqë, edhe është ma e fortë se guri. Mësën më shumë ajo mu se unë atë, tani kërë bëj diqka, e mënoj 100 herë para se ta bëj, se them a do ishte mirë për vajzën time, që tani e kam njëtë, edhe nuk jetoj vetëm për vetën, për jetoj dhe për qikën time, fëmine kam gjithë shka njëtë, edhe me vërtëm ka ndryshu. As dita dhe nata, as ka ndryshima që të masa kam ba unë. Që më ka ba kjo fëmija im më ndryshuat shumë. Edhe e vërësoj gjithë mollë, se e kam pas nevojë. Se kam pas unë vetën dhe një farë kohë. Edhe kur jam ditët ma të këqia, vetëm të pate, më bahen ditët edhe ma të forta, edhe bam dhe unë ma e fortë. Se tani si jetoj vetëm për vetën, jetoj dhe për vajzën time. Ka fillu të më për tani se rritet edhe shikon edhe fëmijë në shkollë që i vinë të dy prindrit, edhe unë jam vetëm një. Edhe nga një herë zdi mja shpjegu se
jam prinder vetë për herë të parë, dhe s'di a bëj gabim, as bëj gabim, kur ja shpjegoj gjërat, edhe mendoj, po gjithmonë i them kur tritesh dhe pak mami të shpjegoj gjitha, edhe më ke mu për gjithçka, edhe s'lej kur, edhe më rikujtohet vetja ime, mungesa e babit tim, që edhe pse nuk kam fol me te, ose s'kam dash me fol me te, pra pëndjej mungesën ati, edhe tani e kërkoj edhe ma fort, se në ushtë anë që se fëmija im nuk e ka babin e vet një jet, mundet me pas një gjysh, si shembu, edhe jo vetëm ajo, po dhe unë me pas babin tim, e di që edhe mami ka vujt, edhe motra, si motra në Amerikë, si motra në Shqipëri, si nipat e mi që janë rrit. Tu rraf para pallatit për mu. Tu ngacmu nga fëmi tjerë për gjërat që kam bëhun. Edhe ajo më ka bëhë mu distancu se kam thënë noshta ma mi minë i largë se sa me vujtë ato. Për kam pa që distanca ime i ka bëhë të me vujtë ma shumë se sa njerëzit tu falë keq për ne.